Sot është festa kombëtare e Sultan Nevruzit, një fest fetare që ka një rëndësi të veçantë për komunitetin bektashian. Besimtarët bektashian kremtojnë sot ditëlindjen e Imam Aliut, të njohur si Dita e Nevruzit. Dita e Sultan Nevruzit njihet si Dita e Fisnikërisë bektashiane dhe Dita e Ringjalljes së Madhe. Kjo ditë nis me urimet më të mira për mbarësi, mirëqenie, paqe. Qytetarët dursak urojnë për komunitetin bektashian paqe dhe mbarësi. Të botë më e mira. Urime qofshin gjitha, urime qofshin. Për mirë inshallah. Shëndetë gjithë mirë dhe paqe Zot me njëri tjetrin. Edhe ju uroj gjithë bashkëshëm edhe juve gëzuar festë. Në qytetin bregdetar të Durrësit, besimtarët të cilët i përkasin këtij komuniteti fetar, gatuajnë ushqimet karakteristike që janë byreku me 12 lloje të ndryshme barishtesh. Në këtë ditë feste pihet një gotë qumësht që simbolizon lindjen e një dite të re. 22 marsi konsiderohet nga besimtarët bektashian një ditë e shenjtë. Në këtë ditë nis stina e pranverës, sepse sot çdo gjë nis të marrë jetë gjallëri. Dita nis me urimet më të mira për mbarësi, mirëqenie, paqe dhe dashuri. Festa e Nevruzit shënon fillimin e vitit të ri sipas sektit bektashian. Në këtë ditë çdo gjë mund të ringjallet, edhe pemët, edhe lulet. Në këtë ditë lind shpresa, ringjallja për njerëzimin që shpreson për një të ardhme më të mirë. Në Shqipëri Dita e Nevruzit, festa më e rëndësishme e bektashizmit, është deklaruar si fest kombëtare 16 10 vite më parë.